Gëzuar Kurban Bajramin të gjithëve, uroj që Zoti t'jua ketë pranuar agjërimin, duat, veprat e mira dhe ju uroj gjithë mirat në familjet tuaja, në jetën tuaj, në gjërat tuaja, në punët tuaja dhe uroj më të mirën për gjithë ju. Ju përshëndes. Gëzuar Kurban Bajramin të gjithëve, uroj që Zoti t'jua ketë pranuar agjërimin, duat, veprat e mira dhe ju uroj gjithë mirat në familjet tuaja, në jetën tuaj, në gjërat tuaja, në punët tuaja dhe uroj më të mirën për gjithë ju. Ju përshëndes. Gëzuar Kurban Bajramin të gjithëve, uroj që Zoti t'jua ketë pranuar agjërimin, duat, veprat e mira dhe ju uroj gjithë mirat në familjet tuaja, në jetën tuaj, në gjërat tuaja, në punët tuaja dhe uroj më të mirën për gjithë ju. Ju përshëndes. Gëzuar Kurban Bajramin të gjithëve, uroj që Zoti t'jua ketë pranuar agjërimin, duat, veprat e mira dhe ju uroj gjithë mirat në familjet tuaja, në jetën tuaj, në gjërat tuaja, në punët tuaja dhe uroj më të mirën për gjithë ju. Ju përshëndes.